Përparimet në shkencën moderne po transformojnë mënyrën se si njerëzimi e kupton të kaluarën. Në objekte që dikur dukeshin plotësisht të kuptuara, tani po zbulohen shtresat të fshehura informacioni, jo sepse ato kanë ndryshuar, por sepse mjetet me të cilat studiohen kanë evoluuar. Mes këtyre zbulimeve është një që vën në pikpyetje një nga artefaktet më ikonike të historisë njerëzore, maska mortore prej ari e Tutankamonit. Për një kohë të gjatë e konsideruar si një kryevepër e përsosur, e krijuar posaçërisht për mbretin e ri, provat e reja sugjerojnë se ajo mund të tregojë një histori krejt tjetër, një histori mashtrimi, urgjence dhe një mbretëreshe të zhdukur. Për më shumë se 3300 vjet, fytyra e Tutankamonit është paraqitur si e vërtetë. Megjithatë, skanimet e fundit me imazhëri kuantike tregojnë se kjo fytyrë mund të mos i përkas atij fare. Nën sipërfaqen e rreth 10 kilogramëve art të pastër, studiuesit kanë zbuluar gjurmë të një emri të fshirë, një emri që nuk i përket një faraoni adoleshent, por një gruaje të fuqishme, të larguar qëllimisht nga historia. Këto gjetje ende nuk kanë hyrë në regjistrat zyrtar akademik. Ato janë ende duke u verifikuar dhe diskutuar pas dyrëve të mbyllura, shpesh të kundërshtuara nga institucione, autoriteti të cilave varet nga rrëfimi tradicional. Por të dhënat ekzistojnë dhe sapo shqyrtohen, ato ndryshojnë rrëndësisht mënyrën se si mund të kuptohet kjo maskë. Historia filloi në nëntor të vitit 1922, kur arkeologu britanik Howard Carter depërtoi në një varr të vulosur në luginën e mbretërve. Brenda tij ndodhej një thesar si asnjë tjetër që bota moderne kishte parë ndonjëherë. Qerre prej ari, frone të stolisura me gur të çmuar, statuja ceremoniale dhe 3 arkivole të vendosura njëri brenda tjetrit, që mbronin një objekt të vetëm, atë që do të bëhej simboli i vet Egjiptit të lashtë. Maska mortore prej ari, e punuar nga ari pastër dhe e zbukuruar me lapiz lazuli, bruz, obsidian dhe kuarc, dukej pothuajse e gjallë. Për egjiptianët e lashtë, ari ishte mishi hyjnor dhe maska kishte një funksion të shenjtë, të ndihmonte shpirtin e faraonit të njihte trupin e vet në jetën e përtejme. Një magji mbrojtëse nga libri i të vdekurve ishte gdhendur në pjesën e pasme, duke forcuar rëndësinë e saj shpirtërore. Për një shekull, bota e pranoi këtë artefakt si të përsosur dhe të qëllimshëm. Megjithatë, mospërputhjet u shfaqën pothuajse menjëherë. Tutankamoni vdiq papritur rreth moshës 19 vjeç, me gjas nga komplikime pas një dëmtimi të rënd në këmbë. Ligji fetar egjiptian ishte i prerë. Mumifikimi dhe varrimi duhet të përfundonin saktësisht brenda 70 ditëve, asnjë ditë më shumë, asnjë më pak. Brenda këtij afati të ngushtë, punëtorët do të duhet të gdhendin një varr mbretëror në gur gëlqëror, të prodhonin 3 arkivole të ndërlikuara, të mblidhin mira objekte funerare dhe të krijonin një maskë varrimi prej arit të pastër, me detaje jashtëzakonisht të imta. Vetë për masat e kësaj detyre ngjallën dyshime serioze. Edhe vetë varri i përforconte këto dyshime. Ai ishte jashtëzakonisht i vogël për një faraon, me piktura morale të papërfunduara dhe një sarkofag guri të dëmtuar në qoshe, sikur të ishte futur me nxitim. Shumë nga objektet funerare ishin gjithashtu të dyshimta. Disa statuja nuk i ngjanin fare Tutankamonit. Bijuterit dukeshin të projektuara për një trup femre. Disa mbi shkrime ishin ngërvishtur dhe rishkruar në mënyrë të ashpër. Këto shenja tregonin për një varrim të përgatitur me ngut, duke përdorur objekte që nuk ishin menduar kurrë për mbretin e ri. Kur maska u shqyrtua me vëmendje të thelluar, u shfaqën pyetje edhe më shqetësuese. Veshët e saj ishin të shpuar, një praktikë e rezervuar për gratë dhe fëmijët në Egjiptin e lashtë, kur për faraon meshkuj të rritur. Fytyra dukej delikate, pothuajse femërore, dhe ari i saj kishte një nuancë paksa të ndryshme nga mbulesa e kokës, duke sugjeruar se ato nuk ishin derdhur në të njëjtën kohë. Së bashku, këto anomali i quan studiuesit drejt një mundësie provokuese. Maska nuk ishte krijuar fillimisht për Tutankamonin. Kjo mundësi çonte drejt për drejt te Nefertiti.
E njohur nga busti i saj i famshëm i pikturuar, ai ishte bashkëshortja e faraonit Akhenaten dhe njerka e Tutankamonit. Pas vdekjes së Akhenatenit, disa historian besojnë se ajo sundoi vetë Egjiptin në një emër tjetër mbretëror, përpara se të zhdukej plotësisht nga burimet historike. Varri i saj nuk është gjetur kurrë. Mumja e saj nuk është identifikuar asnjëherë. Nëse Nefertiti vdiq përpara Tutankamonit dhe kishte përgatitur një mask varrimi, dhe nëse Tutankamoni vdiq papritur pa një të tillë, pjesët e misterit përputhen në mënyrë shqetësuese. Për dekada, kjo teori mbeti e paprovuar. Konfirmimi i saj do të kërkonte dëmtimin e maskës, një rrezik i papranueshëm. Pastaj, në vitin 2014, një aksident ndryshoi gjithçka. Gjatë një pastrimi rutin në Muzeun Egjiptian të Kairos, mjekra e gëshetuar e maskës u shkëput. Në një përpjekje të nxituar për ta riparuar, stafi përdori ngjitës industrial, duke dëmtuar dukshëm artefaktin. Skandali çoi në ndërhyrjen e qeverisë dhe përfshirjen e ekspertëve ndërkombëtar të konservimit. Gjatë restaurimit, u kryen skanime të avancuara me rreze X fluoreshente. Fillimisht, ato dukeshin se konfirmonin historinë zyrtare. Përbërja e arit ishte e njëtrajtshme. Bishkrimet dukeshin të paprekura dhe nuk u zbuluan bashkime të dukshme. Teoria e Nefertitit u hodh sërish poshtë. Megjithatë, disa shkencëtar mbetën skeptik, duke argumentuar se rrezet X nuk mund të zbulonin ndryshime më të thella në nivel atomik. Ata sugjeruan se mjeshtrit e lashtë mund të kishin përdorur arë nga i njëjti burim, të kishin rrafshuar bishkrimet me përsosmëri dhe të kishin kryer ripunime me një saktësi të tillë sa vetëm kujtesa e atomeve mund ta tregonte të vërtetën. Në vitin 2024, teknologjia e aftë për ta bërë pikërisht këtë ekzistonte. Imazheria e rezonancës kuantike e aftë të zbulojë ndryshime termike dhe strukturore brenda metalit u aplikua në heshtje mbi maskën. Ajo që u zbulua do të vinte në pikë pyetje gjithçka që besohej për relikën më të famshme të Tutankamonit dhe do të rihapte një nga misteret më të mëdha të Egjiptit të lashtë. Në Institutin Max Planck në Mini, fizikantja e materialeve, Dr. Helena Voss, ishte specializuar në imazherinë e rezonancës kuantike. Një teknik në zhvillim aq e avancuar sa rrallë përdori jashtëmjediseve kërkimore të kufizuara. Në fund të vitit 2024, ekipi i saj mori leje diskrete nga Ministria Egjiptiane e Antikave për të kryer një skanim jo invaziv të maskës. Zyrtarisht, procedura u paraqit si një test kalibrimi për të demonstruar efektivitetin e pajisjes mbi arin e lashtë. Skanimi u zhvillua jashtë orarit të punës në Muzeun e Madh Egjiptian. Maska qëndronte e palëvizshme në skaner, ndërsa të dhënat shfaqeshin në kohë reale në monitor. Për orë të tëra, rezultatet përputheshin plotësisht me përfundimet e njohura. Pastaj, skani u përqendrua te kartushi, ovala që përmbante emrin e Tutankamonit. Sipas Dr. Ahmed Hassan, një egjiptolog i pranishëm atë natë, salla ra në heshtje të plotë. Nën hieroglifet e dukshme, skanimi kuantik zbuloi një model zhvendosje atomike që nuk duhej të ekzistonte. Ari në atë zonë specifike ishte rrahur, gërvishtur dhe ripunuar në mënyra që nuk gjendeshin askund tjetër në mask. Skanimet e përsëritura dhanë të njëjtin rezultat. Rikalibrimi nuk ndryshoi asgjë. Dr. Yuki Tanaka, një metalurge që e ndiqte procesin nga distanca në Kyoto, deklaroi më vonë se të dhënat nuk linin vend për interpretime. Dikush kishte fshirë një mbishkrim më të hershëm dhe kishte gdhendur një emër të ri mbi të. Ky zbulim ishte vetëm fillimi. Një analizë plot strukturore zbuloi prova të tjera. Skanimet me rreze X tregonin art të plot në vesh, por imazheria kuantike nxori në pa dy tapa cilindrike perfekte të fshehura nën sipërfaqe. Vrimat origjinale të veshëve ishin mbushur me shufra ari me përbërje identike, të rrahura dhe të limuara, derisa bashkimet u bën të padallueshme për çdo teknologji që ekzistonte para vitit 2024. Veshët ishin mbyllur qëllimisht, duke treguar se maska ishte krijuar fillimisht për dikë që mbante vath. Fytyra zbuloi edhe më tepër.
Imazhia kuantike identifikoi atë që Dr. Voss e përshkroi si hije termike përgjatë gjithë perimetrit ku fytyra bashkohet me mbulesën e kokës. Një nënshkrim molekular që tregon se ari në atë vijë ishte mbinxehur në një temperaturë të ndryshme nga metali përreth. Mjeshtrit e lashtë nuk ishin salduar nga përpara, gjë që do të kishte thyer inkrustimet prej qelçi. Në vend të kësaj, ata kishin bashkangjitur një fytyrë të re nga mbrapa, duke përdorur teknika ngrohje me presion të lartë, duke lënë sipërfaqen e dukshme të përsosur. Bashkimi ishte i padukshëm, por atomet e mbanin mend. Kur u pyet nëse skaneri mund të rindërtonte atë që ishte fshirë, Dr. Voss konfirmoi se ishte e mundur. Duke hartëzuar gjurmët mikroskopike të lëna nga rrahja origjinale, sistemi rindërtoi në mënyrë digjitale mbi shkrimin e humbur. Pas 11 minutash, hieroglifet origjinale u shfaqën në ekran. Emri nuk ishte Tutankhamun. Ishte Neferneferuaten, emri mbretëror që historianët e lidhin me Nefertitin, kur ajo sundoi si faraon. Të dhënat kuantike zbuluan historinë e plotë. Kur Tutankhamun i vdiq papritur, nuk ishte as një mask varrimi gati. Pasardhësi i tij, me gjas, mori varrin madhështor që fillimisht ishte menduar për të. Me vetëm 70 ditë në dispozicion dhe pa alternativa, priftërinjt ju drejtuan varrit të Nefertitit. Ata morën maskën e saj, mbyllën veshët e shpuar, zëvendësuan fytyrën, fshin emrin e saj dhe varrosën mbretin e ri me një identitet të vjedhur. Sot, maska vazhdon të qëndrojë në ekspozim, e admiruar nga miliona vizitorë. Por nën sipërfaqen e saj të artë, fshihet fantazma e një mbretëreshe të zhdukur. E fshehur për 3300 vjet dhe e zbuluar vetëm nga një teknologji e aftë të lexojë kujtesën e atomeve. Gjetjet janë ende në proces verifikimi, por pyetje që ato ngren janë të pamundura për të injoruar. Kjo ishte gjithçka për sot. Abononi në këtë kanal duke klikuar butonin subscribe së bashku me butonin e zilës për të parë më shumë video të tilla. Faleminderit për shikimin dhe shihemi herën tjetër.